Në prag festash të gjithë rendin të bëjnë blerjet e fund vitit. Edhe pse vala e rritjes së çmimeve ka prekur prej kohësh vendin ton, me sa duket në Turrës, sipas qytetarëve, me rastin e festave, çmimet janë rritur edhe më shumë. Shumë të shtrenjta. Ne me pensionet që kemi nuk ja përballojmë dot me 150.000 lekë në muaj. Deshë mërshim nga një punë, nga një shtu, nuk marrim të pensioni, 90.000 lekë e kam. Shumë shtrejt, nuk, sidomos ne që jemi pensionista njërë shumë e vështire. A i 50.000 lekë që asë gjithëm gjeldeti nuk mirat. To është mërë. Të mërë, me qmime që kanë shkue, është dëllë. Po për festa janë rritur qmimet? I keni bërë blerjet e fundit? Po, i kena bërë. I në rritë sa të doshë. E që kështë ma shi kile mod, ose i kile për të kallë, i një e dishin lek me rogët, sa janë rogët, nga të merë. Ose i kile vajtë, që kështë të mbash 2500 lek të shumica, në logaritëm e për në përbishon e këshumë. Po presëm se jemi dobe do t'ide, dobësia gjithmonë të shtangë. Me një pension që marë në e zho bëjmë. Shumë shtrenjtë. Pensionista nuk në delë as me i numërojmë 100 lekshat. Nuk e di, kam dëgju që janë rritur, për se kam përvu. Se si di qmimet që kanë qenë, për një. Mi, qka? Herë të larta, herë të ullëta. Ku kemi lekë ne për fund vite? Kërri të pulish. Të do hajo të atë. Janë qmimet? O, shumë mira, shumë mira. Qmimet shumë poshtë, pagat lartë. Rritja çmimeve ndikon drejt për drejt tek mosha e tretë dhe familjet me rroga minimale që këtë vit do të blejnë aq sa i kanë mundësitë ekonomike.